Pas dy javësh ndërprerje për shkak të zgjedhjeve vendore, Komisioni i Ligjeve ju rikthye shqyrtimit të nismave ligjore të parashikuara për të miratuar brenda këtij sesioni parlamentar. Ne kemi uruar si ministri, kemi parë, kemi uruar. Ndryshe nga mbledhje më parshme, ku ishte si antar i thjesht. Në këtë mbledhje, Blendi Klosi ul në karrigen e komisionit në cilësinë e ministrit të mirëqenjes sociale për të prezantuar kodin e ri të punës. Në prezantimin e tij, ministri Klosi paraqiti si prioritet të ndryshimeve ligjore koordinimin e marrëdhënieve mes punëdhënësve e punëmarrësve. Mollësimi i këtyre kuadrëve të mesëm apo të lartë të kualifikuar ngelet një problem shumë i madh në raport me komanditë mëdhaje. Prandaj ky kod sjell për herë të parë konceptin e agjencive të punësimit përkohshëm, e cila rregullon këto marrëdhënie dhe besoj që do të jetë një element shumë pozitiv në raport me kompanitë mëdha të cilat po afrohen në Shqipëri. Deputetët nuk lanë jashtë vëmendjes procesin zgjedhor të sapo përfunduar, duke gjetur një lidhje të tërthort mes drafti që ndodhi në tavolinë dhe atij që është bërë publik nga vëzhguesi ndërkombëtar të procesit zgjedhor. Çfarë janë garantitë shtesë që juve parashikoni, a keni parashikuar në këto dispozita? Unë me të shoh nuk ka gjë. Mendoni që mund të përfshijmë dispozita të cilat do ta mbrojnë edhe më shumë statusin e atyre punonjësve të administratës shtetërore, publike, të cilët janë treguar me kodin e punës dhe jo me ligjën e shërbimit civil, në mënyrë që për shkak se shërben si komisioner, apo sepse preferojnë një zgjedhje të caktuar, apo nuk duan të marrin pjesë në aktivitete të caktuara, të mos humbasin vendin e punës. Sa përket kodit punës, ju siguroj që për gjithë nëpunësit e shoqërisë shqiptare sot, kemi mbrojtje të cilat vijnë edhe nga kodi, nga ligji i shërbimit civil, dhe nuk ka në asnjë rast të atë çfarë ju pretendoni. Përsa i përket rezultatet, jeni i qartë, e bëjmë në parlament debatin. Kundra? Kodi i ri punës mori miratimin e parim të Komisionit Parlamentar të Ligjeve, ndërsa miratimi përfundimtar u la të bëhej pas zhvillimit të seancave dëgjimore me grupet e interesit. Ulsi, atë nuk jep gjë sot këtë.